Presidenti Donald Trump mund të ketë ripërcaktuar atë që mund të arrihet me Koronavirusin, por sfiduesi i tij, kandidati demokrat Joe Biden, ka përmtuar një qasje më tradicionale ndaj armiqve të Amerikës. I'll be a president. Do të jem një president që do të qëndroj në aleancë me aleatët dhe miqtë dhe do të bëj të qartë kundërshtarëve tan se ditët e afrimit me diktatorët kanë marrë fund. Dictators is over. Zoti Biden thosë se nuk do të takohet me udhëheqësit në Korenë e Veriut pa para kushte. Kandidatja demokrate për nën presidente Kamala Harris thosë se nuk do të shkëmbejnë letra dashurie me udhëheqësin Kim. Nëse do të ketë ndonjë takim, ka gjasa të jenë diskutime të një nivelli pune në vend të takimeve të nivelli të lartë. Zoti Biden ka thënë se do të punoj me latët për të ushtruar trysnin dhe kore se vriut. Për shumë, kjo politikë të ngonë njohër. It's going to be very similar to... Do tjetë shumë njashme me politikën administratës e Zotit Obama për Korejnë Vriot e qyëtur si politike durimi strategik. Në thelp, kjo brazohet e këpritja që e Korea Veriut të dëzohet nga dëshprimi. Uh, Por pas vitësh provave me armë të ndalura, dhe ndërkoj që besohet se Penjani ka një program për armë përthamore, disa analistë besohet se përlogaritit ka ndryshuar. North Korea has nuclear weapons and ICBMs. Korea Veriut ka armë përthamore dhe raketa balistike që mund të mbajnë bushe përthamore dhe të arin një pjes të teritorit Amerikanë ose bazat Amerikanë Nazin Lindore, pra tani mund të tërgosh dërim në formën e diskutimeve me korejnë e vriut për frenim në përdërim në arsenalit bërthamor. Ajo që duhet tani, është të mos lejon që korejnë e vriut të është të butonin lëshimit të raketave. Presidenti Trump ka rritur një farë suksesi që nga fillimi i takimeve të nivellit të lartë, penjani nuk është angazhuar në prova madhore me raketa apo armë bërthamore, por prej muaj shë Korea Viriut nuk ka pranuar që të nga në bisedime. Presidenti Trump ka mgullë se në gërë që du të ka përcet, sa po e të rizidit, por e ka të njarë të ti pa prashikushëm. He... Parimet që të ndeka i nuk duket si janë të lidhura me në një zhvillim apo sëllim konkret, cila do qofë gjenja të i shpirtrore, a e mund të të rhiqit ose të bëj një këthes 180 grad nga ku ishte. Për shtetë e bashkura dhe e korene vriut, ka një gamë të gjerë Mund të ketë më shumë takime të nivellit të lartë, ndo është ta një këthim të kresnimet ose thjesht një ngërshi vjetër që ka eksistuar për shumë vite.